nga veprimet të mëtejshme, të njanshme dhe të ullin tensionet me njerë pavënes. Kjo e njanshme, le të kuptohet që s'ka pasur koordinim, apo është një gjuhë, një për të treguar balans në situatën aktuale, për të mos eskalu diçka nga normaliteti. Në fakt të kjo thirrje ka qenë nga Bashkimi Evropian sot. Po tani dhe i kanë bashkuar thirrjes nga Bashkimi Evropian. Po, ne i bashkuam me Bashkimin Evropian. Unë mund të them që varësisht se si do të implementohet ky operacion varet nga qëndrimi politik i qeverisë Kosovës. Mos harojmë që policia atje është me një vendim politik që ka të bëjë me vendimin që ka marrë qeveria e Kosovës për reciprocitetin me targat dhe unë nuk dyshoj as pak. E di që ish kolegët e mi në policinë e Kosovës çdo gjë që kërkohet do ta bëjnë. Ata janë të përgatitur, janë të pajisur, janë trajnuar, janë të vendosur. Ka burra dhe gra në policinë e Kosovës që me të vërtet e kryen çdo punë deri në fund. Mirë, po këtu është një situatë mjaft komplekse, me qenë se unë jam shumë i sigurt që edhe ndaj qeverisë Kosovë do të ushtrohet një presion i paparë nga partnerët tonë ndërkombëtarë, nga Bashkimi Evropian dhe të gjitha ambasadat që janë në Kosovë, sidomos nga vendet e Kvintit. Në vazhdimsi do t'i kërkohet që ta gjejë një zgjidhje kompromisi nga përvoja nga e kaluara, po ashtu edhe nga policia e Kosovës do të ketë rrisni mjaft shumë nga partnerët që i kanë ata, me qenë se unë mund të them me përgjithësi të plotë, me qenë kam qenë drejtori policisë për 2 vite e gjysmë, është mjaft një pozicion i vështirë të jesh drejtori policisë, kur të kesh të bëjë me mjaft kërkesa nga një herë që janë edhe kërkesa për mua absurde, e që vinë edhe si drejtori policisë, nga partnerët tonë, nga KFOR-i, nga ULEX-i, nga Bashkimi Evropian e kështu me radhë. Pra, s'ka koherencë dhe bashkërendim, janë konsiderat kërkesa të ndryshme. Për natyrën e këtyre operacioneve, adresa është qeveria Kosovës, nuk është policia. Policia ndonë të lejrat edhe partnerët të ndërkombëtarë. Me qenë se policia, këto është instrument i qëtetit, i zbaton urdhat që i vinë. Nëse nuk e zbaton vendimin e qeveris, bën sabotash. S'ka diskutim. Dhe është pa diskutushme. Mi po kemi postë t'kaluar në raste kur i më bërë presion edhe ndaj që ne jeshtë që të shtyjët operacioni ose diçka tjetër, dhe qdo shtyre apo ndryshem në planin e policisë gjithmonë sjell dekonspirimin dhe rrezikimin e jetëve të policëve që implementojnë ato operacione. Unë mendoj që qeveria është ajo që duhet të qëndroj, dhe si Parti Demokratike e Kosovës kërkojmë nga qeveria që vendimin që ka marrë sot mos të tërheqet, po ky vendim të shkojë deri në fund. Është vendim i drejtë, është vendim që ka për qëllim shtrirjen e suverenitetit të vendit në tër vendin dhe nuk ka kur gjë të keqe. Nuk jemi tuaj asgjë më shumë as më pak se sa vendi që i kemi ne Serbia në raport me targat e regjistrimit. Po, a shihni se ka pasur koordinim të paktën nga ajo gjuha diplomatike gjithmonë për cilë dhe një mesaj mes rreshtave?